është tensionuar situata pas ditën e së shtunës tek liçeni artificial. Protestues të opozitës dhe shoqërisë civile tentuan të prishin gardin rrethues të parkut të Lodrave. Portubuesit janë penguar nga forcat e policisë. Protestuesit arritën të rrëzojnë gardin rrethues duke kërkuar bllokimin e punimeve nga bashkia. Deputet të PD-s thanë se nuk do të lejojnë bashkinë të betonizojë parkun. Ky projekt që betonon, ky projekt që shkel ligjin dhe mashtron për lejen e mjedisit, thot nuk ka leje mjedisit, ndërkohë shihni sa beton është hedhur këtu sot. Ju keni qenë dëshmitar për herë të parë sot, me kamerat tuaja të hyni dhe shihni betonin, shihni armaturat për një mur 3 metër beton, ndërkohë që kryetari i bashkisë thot nuk do hedh asnjë centimetër kub beton. Protestuesit ngritën çadra si për të treguar se nuk do të ketë kthim pas në qendrimin e tyre, por pak minuta më vonë policia ka ndërhyrë duke e shembur atë. Protesta e opozitës është përshëndetur edhe nga kryetari i PD-s Lulzim Basha, i cili ka inkurajuar të buesit përmes postimeve në Facebook.